Is this the intro to the Brady Bunch right now? <laughs> video streaming nuk janë vetëm një horizont i ri që po preferohet nga gjigantët si Twitter apo Facebook, i cili jo më larg se dje lançoi live-in për përdoruesit VIP, por ky trend po përqafohet edhe nga rrjetet më të reja sociale. Nga San Francisco vjen platforma më e re e këtij lloji, e cila shumë shpejt mund të jetë përfundimtare për sa i përket komunikimit direkt mes një grupi personash. Quhet Blab dhe të jep mundësinë një video chati publik direkt mes s'katër personave në vendet të ndryshma. Tani për tani, këj video chat mund të gjendet vetëm në web, pasi është në fazë eksperimentale. Ekranin dajet në 4 kuadrate e njësoj si që ndodhë me aplikacionin Periscope dhe mund të shijet nga gjdo përdoru e si platformës apo të komentoj direkt. Aplikacioni blab të jep mundësin që të zëvëndësosh një nga 4 folësit në video, por duke leje nga ishu po administron bisedon. Mundet gjithashtu të ti heqësh audion njëri për i folësve, por për qëfar mund të shërbej kjo? që nga diskutimet mbi aktualitetin e deri tek eventet mediatike. Tani për tani aplikacioni po përdoret për, për biseda të thjeshta, por nuk është në një çudi që me suksesin që po gjen, të blihet nga gigantët Twitter dhe Facebook.